Me një barazim. Me një fitore. Në finale më duket e ka mujt Brazilin, e ka mujt me të edhe dytën. Po. Po i bëjmë parashikimet dhe po nisim prap nga kryetari. Kepi Gjelbërt Arabia Saudite, kush fiton kryetar? Kepi Gjelbërt ka tregu befasi, ka tregu që din me bo befasi, kanë një energji, kanë një. Edhe besoj që mund me bo befasi. Edhe pse kur beson shumë moja nuk ka befasi, po nejse. Uruguay, Spanja? Aty nuk besoj që ka befasi, Spanja besoj që fiton. Zelanda e Re, Belgjika? Besoj që Belgjika fiton. Egjipti, Irani? Ndeshje jo fort. Aty për të shikuar. Po nuk e di çfarë komenti më dhon po. Okej. Kroacia, Gana, tash tu Kroacisë në vitet patjetër fitorja në këtë takim. Edhe Gana është goxha e Unë këtu nuk e di, veç kam dëshirë me fitu Kroacia. Dëshira është me kroatët. Panamaja dhe Anglia me fitu Panamaja, besoj. Valla, mos besoj hiç se nuk fiton. Anglia. Okej? Kepi Gjelbërt Arabia Saudite. Who wins? I'm hoping for Cape Verde, right? It's going to be interesting if they would win. Do të ishte më interesant në bazë të skenarëve tuaj. Uruguay, Spanja? Spain, I would say as well. New Zealand, Zelanda e Re, Belgjika? Se janë nisa me përzi. Belgium as well. I would go for Belgium as well. Okay. Yeah. Them edhe unë e Belgjika. Egjipti, Irani? I think Iran played quite well the other day, right? So I would say Iran. Para ditësh, do të them Irani. Okay, Kroacia, Ghana. Ghana has lots of Premier League players. They're quite good, Liga quite fast. Premier But I would Liga still say të Croatia. mirë ashtu, por prapë do të them Kroacia. Okej, edhe Panama, Anglia. Well, England. I wanted England. to tease the mayor to say Panama, but it's on TV, so let's say England, right? Otherwise, the Jonathan, the UK ambassador, Ndryshe Jonathan, call me soon. ambasadori anglez do të më thras më njëherë. I kishim para disa ditë zetshëm. Për ty, Kepi Gjelbërt, Arabia Saudite. Kepi Gjelbërt. Uruguay, Spanja. Spanja, Zelanda e Re, Belgjika. Belgjika. Egjipti, Irani. Kisha thoni Irani, edhe unë, se janë të motivuar, goxha shumë. Kroacia po Gana. Kroacia, edhe kisha pas dëshirë Kroacia që të fitoj. Panamaja po Anglia. Anglia. Herta, Kepi Gjelbërt, Arabia Saudite. Kepi Gjelbërt, unë pak a shumë i mbajta mend, Spanja, Belgjika, Anglia, Egjipti do Kroacia? kisha thënë, Kroacia pa tjetër. Okej. Edhe Egjipti. Egjipti e thash, po. Prof për ty, Kepi Gjelbërt, Arabia Saudite. Arabia Saudite. Uruguay, Spanja. Spanja. Zelanda e Re, Belgjika. Belgjika. Egjipti apo Irani? Egjipti. Kroacia, Gana. X. Mos thuaj Barazim. Gana. Panamaja, Anglia. Anglia. Tani Ismet, Kepi Gjelbërt Arabia Saudite, kush fiton? Fiton Kepi Gjelbërt. Uruguay, Spanja. Barazim. Zelanda e Re, Belgjika. Belgjika fiton. Egjipti, Irani. Barazim. Kroacia, Gana. Barazim. Edhe Panama, Anglia. Anglia fiton. Çfarë kanë parashikuar mbrëm tani Ismet dhe Profa Bilbil e shohim tani. Mes që më kam fol. Është.